janë shqiptarë. Pse pikërisht një kandidat grek, a mund të ma japë dikush pak të një përgjigje, pak të ndërë sot, pse janë kandidatët nga minoriteti grek? Ndërkohë, duha shkoj të Kikia, këtë pyetje që tha Bala, ju me eksperiencën e gjatë që keni në media Kikia, ndalemi pak kur ka filluar në Himar kjo tradit që kandidatët për kryetar bashkije duhet të jenë nga pakica, jo nga shumica. Dhe çfarë fshihet pas? Janë ndryhyer Athinës apo jo? Këto kandidat të pakicës greke në për bashki ku ka prani të minoritetit grek përveç Dropolit, i cili është një bashki e sajuar administrativisht vetëm për të marrë në konsideratë drejtat e minoritetit për të qenë i vetë qeverisur në nivel vendor. Përgjithsisht kanë qenë marrëveshje politike mes partive të mëdha, pra kryesisht Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, ku kanë patur koalicion me Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Dhe diku i lini një zonë kësaj partie dhe padyshim që kjo e kishte aksesin më të madh në zonat ku kishte prani minoriteti dhe për këtë arsye i bashkuashin votat herë me Partinë Socialiste, herë me Partinë Demokratike sipas koalicioneve që ishin. Për këtë arsye ka patur pra kandidat nga komuniteti, nga minoriteti grek. Historia e fundit është sërish një produkt i një koalicioni mes Partisë Demokratike dhe Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe ju la kandidati Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe ata zgjodhen atë që zgjodhen. Tashmë një histori e konsumuar kjo në të gjitha drejtimet. Ajo që po ndodh aktualisht asaj është një jehon e asaj që u prodhua pas historisë Beleri. Reagimi i fort i Athinës, një ftohje marrëdhënies mes dy palëve, kërcënim paralajmërimet e kryeministrit grek e kështu me radhë. Dhe me sa duket për t'i shkuar më përshtat frymës, le themi uljes e tensioneve apo të një lloj paqëtimi pas këtyre incidenteve, palët preferuan që kandidaturat të tyre t'i zgjedhin nga komuniteti grek me prejardhje apo me origjinë për këtij komuniteti, por që përfaqësojnë apo marrin masivisht mbështetjen edhe të pjesës tjetër të popullsisë. Pasi për hir të vërtetës të dy kandidatët nuk është se i përkasin një kalibri të zotit Beleri, pasi vazhdoi të theksoj që historia e zotit Beleri nuk ishte një aksident politik, por ishte rrjedhoi e një backgroundi që lidhej me atë që ai kishte bërë në të shkuarën dhe parë në këtë këndë vështrim, ishte një gabim i madh politik zgjedhja e tij si kandidat, duke patur parasysh probabilitetin që kishte qeverisja e tij në këtë qytet për të prodhuar konflikte mes fond nacionalist. Kështu që pa zgjatur për të eliminuar në një farë mënyre apo për të shkuar drejt zbehjes së këtyre konflikteve, socialistët padyshim mund të kishin zgjedhur këdo tjetër në bashkinë e Himarës, duke i transferuar vend banimin, siç ndodhi edhe me zotin Tavo, sepse edhe zoti Tavo nuk ka asnjë lidhje me Himarën. Zoti Tavo është nga Gjirokastra, u tërhoq fillimisht si prefekti i Vlorës dhe më pas u afrua në Himar duke vendosur edhe lejen e banimit aty në atë, që është një kusht që ti kandidosh për kryetar bashkie duhet të jesh banor i zonës. Kam një pyetje, sepse edhe te emri i zotit Petro Gjikuria duket ose paktën flitet që është hija e Nicolas Gage. Ju e njihni mirë historinë e tij. T'ia themi pak publikut çfarë përfaqëson, se ndoshta ka kaluar kohë dhe e kanë harruar opinioni publik sidomos. Tani unë nuk do doja që në një farë mënyre t'i fryjë këtyre konspiracioneve. Do të themi të vërteta, si ka ndodhur, pa egzagjerim. Nëse ka apo s'ka një hije të Nicolas Gage.